Hoxha. Këtu. Ema Bashuri. Këtu. Erani Përboti. Këtu. Henry Hila. Këtu. Kristi Bashuri. Këtu. Lili Prendi. Këtu. Luna Sota. Këtu. Melisa Dëmyshi. Këtu. Qamil Ziza. Këtu. Besoj se keni bërë detyra këtu sot. Po. Po. Zgjidhur sakt detyrat. Detyra me sakt dhe me shtjelluar është ajo e amares. Në rregull. Tema për sot është bullizmi. Kush nga ju e di se ç'është bullizmi? Nëse dim se ç'është bullizmi, po ama dim se jemi viktimë e tij. Po po, ne jemi viktimë e tij. Amanda ju vajza, jeni si kopra mollës dhe ankojni kot. Po amaret? Bullizmi është një lloj thonë psikologjike ose fizike që ndodh zakonisht tek fëmijët ose adoleshentët. E saktë. Tani në fletorët e klasës shkruani çfarë dini për bullizmin. Sa në lobi ka mësue si janë me zi për besti dalë në klasë. E dhe unë më lova shumë. Do të në ikë jetë a kohë, vetë me libra. O, Brazilia! Novka që i kanë dhënë vetes, kanë gabime si në sjellje edhe në moral. Ato nuk e din si një shoqe e re, por edhe njohur, është një thesar për çdo këmbë që e ka. Duhet të jemi mirë njohës për të mirat që në ka dhënë Zoti. Duhet të jetë një fantastik që të bëjtë keqë amarës. Që të rëmendoj për këta. Po. Dhe duhet të bëjmë si qka që ajo të ndjetë një kitës të qëtë. Po, mendoj, ta mendoj. Është një plan fantastik. Me ta këtoj në nëse. Mendoj t'i bëj një rre fantastik. Shkët qyëshëm, ja temi nesër. E pat dushën e modës, ato nuk rrinë sa për mirë të i përën pas mësi. Madi, dalë të parë. Qëpa me ndonë nëse ka përë? Si me ndonë nëse ka përë? Ba dorë, duhet të kuptoj me ti. Unë me ndonë nëse ka përë, nëse përë një rrë për amarë. Do të ishte mirë që dy për e nesë të për gjonë. Okej. Shko ti, ti. Ma tjetër. Dihet që Amara ka disa miqe e mbështesin gjatë gjithë kohës dhe këta janë zirë të klasës së saj. Dhe ato do të ndimojnë që ajo të di dhe të bëjë atë që duhet.
Sigurisht, ajo është për Amaren. Ti meriton më shumë se kash, moje poshtër. Shiko, Amari apo Qan, ato janë të liga. Në kjo nesër, jam dakord me ty. Pa tjetër, orë 2 gjysmë jam vonë.
Bye. Bye bye, see you nesër. Oh, Ira, do të vish të themi një çka? Po vajza, sigurisht. A do të vish me ne? Po vajza, por po dyshoj motës, a do të përfshihet? Po, ne do të vim. Se ne do të jam nuk e po me pësim do të hamarë. Aq më mirë për ne. Lili, do vish me mua pak në supermarket? Unë e mujtë në safetore, më mbarkon ato të mija. Amare, që ke bërë kështu? Se pise fare nga tik të gjë. Mësue se për këtu vetori mi dan. O, Amare, jime kujdeshme. O, Lili, që pëndon? Duke të ku fati për më vjetë kunder. Dë dyshe për më bëjtë të ti e keq. Mos të shqetësosh shoqja ime. Për të tjerë nuk arrin dot ata që duan të sulmojnë. Por ti je fort sepse do t'e dalësh. Yes, ja do në mban. Shi se të zotë i bëjnë nesër. Pse, se di ju? Shhh, të lutëm për shohë. E dhe gjove, Amare është në rëzik. Qëfar më të bëjnë? Nuk e di, s'mund të bëjmë do t'as gjë, ne nuk rasojmë i do t'me dyshet. Oh, jo, e gjora Amare, se ku mund të bëjnë në qëfar shtë të ndihmonë. Kur ja hedh libra tjetrit me dyshe me, ecën, qaqajta, kacafytin, nuk e se si mund të durosh. Këtë drejt, por të mendosh se këto gjëra mund të bëhen në shkollë, më vjen keq. Të mos harrojmë se jemi të gjithë njerëz, kemi ndjenja e shpirtit, por mbi të gjitha kemi ëndra, dhe asnjëri s'ka të drejtë të prek. Merri Amare, këto janë për ty. Oh, faleminderit. Të rroba i lasa për të folat dhe një pusum. Shumë faleminderit. Basë mund të kemë bërë gabime, por i kam pranuar ato dhe janë në përgjeshme. Kurse juve nuk i keni pranuar, kjo botë është shumë e madhe dhe ka vend për të gjithë dhe asnjëri s'ka të drejtë të na shkatërrojë ëndra, edhe jetën tonë. Amare, të lutem na falë, jemi rrethuajshme, na ke dhënë një mësim se
çdo kush është e barabartë. Kjo botë ka vetëm të gjithë. Dhe ai zë që na flet për brenda është ajo çka ne jemi në të vërtetë. Dhe ne të duam ty. Sepse ti je